Tiranë, ku ne jemi drejtuar me kërkesa ankimore kundër vendimit pushimit të procedimit penal nga ana e prokurorisë rreth gjyqësor Tiranë, sipas të cilit Nuri Çuni akuzohej se kishte falsifikuar dosjen e pensionit të tij me numër 158-262 dhe dilte dhe debitor. Pra, dilte sikur ky person kishte përfituar një pension pleqërie dhe ishte një pension i marrë në mënyrë pa drejtë. Dhe për këtë shkak ai dilte debitor dhe dosja ju bllokua. Në këto momente ne duke dashur ta çojmë deri në fund ankimimin kundrejt Nuri Çunit, kemi bërë ankim kundër vendimit pushimit çështjes penale nga ana e prokurorit në gjykatë për të vazhduar përsëri hetimin, për të hetuar konkretisht çfarë kishte ndodhur me këtë dosje pensioni për cilin ne as nuk kishim bërë kërkesë për pension pleqërie dhe as kishim përfituar asgjë. Seancat gjyqësore kanë vazhduar, 5 seanca janë bërë gjithsej në gjykatë. Dhe po